basketbol, po luajm për fillim të kësaj pasdite. Ylli është i pari për sot, pastaj Edina do të sfidohet në këtë. Ylli shko merre topin, do të nisim. A mu po m'pëlqen kaq shumë basketbolli. Po t'pëlqen shumë basketbolli. E shkove që edhe pak prapa, i paske edhe këpucët me një basketbollist të famshëm. Tregona Edin kush është ai se din? Jordan. Ok, një minut ko fillon tash. Filo, Ylli, për shikuset që pëndjekim për herë të parë, ti tregojmë regullat, brenda një minuti mund të gjuajnë sa herë të munden të dy garusit tonë. Kush bën më shumë pik, del fitusi i kësaj loje. Në gar janë për dhuratën që vjen nga princi. Bravo, pika e parë për Yllin. Hajde, prapa. Provo sa më shumë, Ylli. Edhe një pik për Yllin. Dy pik për Yllin. Hajde, Ylli. Ylli, a lum basketbol tirar? Tre pik për Yllin. A në vesh këshiri basketbol në televizion. Shko pak për mas, aty, bravo. Edhe një pik për Yllin, bravo, Ylli. Katër pik deri tash. Hajde, Ylli. Opa! Le ta rregullojm, tu ngut Ylli. Hajde Ylli. Edhe 5, 4. Prapa, jo s'ke. Prapa. Edhe një avan sekundin e fundit. Por pak! Luisa. Bravo, disa. Por pak, Luisa! I bune 5 pik, Ylli, hajde këtu. Tash po ja lujmë randin e Dinës. Edina, a lujnë nërë basketbol apo jo? Jo. Jo, apo lujnë për njërë të para? Jo, kom lujtë edhe herave tjera me klasë. Me klasë po rralë. Familjor. Ok, pak ma prapa po të marim ty me qenë se ti e ma gjatë edhe pak ma prapa. Edina shumë mira aty. Ti e ma gjatë edhe kikët për parësi prej Yllit. Hajde të shohim. Prit, tash pri fillimit se i kanë lëshu kohën më heret. Hajde Edina. A los? Jos, pri fillimit. Filo Edina. Hajde. Qështu do kylle? A të pëlqej? A kishe mujtë ma shumë? Apo ka shke maksimumi që mujtë? Apo regullu e në fajtë. Hajde, Edina. Nëse fiton, apë din që ka kime fitu? Apo njët. Qatë? A dhuratën e princit, bravo! Dhuratën e princit. E një pikë për Edina. Edina ma prapa të lutëm. Bravo, Edina. Hajde, Edina. Edhe një herë për gjumë. Hajde Edina, 2 pike Edina, diri tash i kje dhe 20 sekunda, kiko gja shumë mundësi. Ma shumë po merë kjo koha, diri sa po e marin topin. Me shënu pikën topi ju këthejet, taman atë. E treta pikë për Edina, ma prapa, Edina ma prapa, bravo Edina. Hajde, 3 sekundat e fundit, 1 sekund, baroj. Koha për Edinën, 3 pik Edina, bravo, por 5 pik Ylli, mere dhuratën, mere me njëherë. Mere dhuratën, hajde hape, a u gëzove? Hape të shohem, qka qaki këto? A të pëlqenë dhuratat e princit? Po. A e din qka ka brenda? Ja, a? A s'po ta mërë mandja heqa? Ja, a? Kretë se këto i kemi këtë në gjithësin spidues, po përvoj me lartë. Pastik, po mojta me lartë pastik. Ape. Prince Quick! Një gotë, një vizore. Një më shumë Prince Quick, një fotrole, një tjetër fotrole, edhe Prince! Ape shi e qakartë. Një ka? Një shishe! Shishe! Edhe një pon gjyra, Ylli! Bravo, e gëzofsh, Ylli, duratën!